ajo është nga këngëtarët më të dashur për publikun shqiptar dhe pavarësisht se jeton në Gjermani, shpërthimin e karrierës e pati me këngën në gjuhën shqipe. Bashkëpunimet e tij janë kthyer më njëherë në hite dhe vazhdojnë të dëgjohen kudo nëpër botë. Artisti 29 vjeçar është gjithashtu aktiv në Instagram. Ardiani ka postuar në story disa foto që tregojnë se ishte shtruar në spital. Mbi tozë shkruan ai në një nga postimet ku duket tavani i dëmës së spitalit, por se për çfarë këngëtari nuk ka dhënë shpjegime. Më vonë ai shton se i urren spitalet dhe në fund duke na lënë të kuptojmë se është mirë dhe se gjithçka kaloi, ku ju vi shkrua. Ti nuk mund të më mundësh, as kush nuk mund të më ndalë, as trupi im. Duroj një ditë të shëndetshme. Kanë qenë këto fjalët e tij në lidhje me këtë situatë. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.